Përshëndetje, juftoj të ndiqni Dreka është gati, këtu në ekranin e ABC. Sot me shef Mirsad Taganin dhe Aldën. Edhe këtë javë, shefi do të ndajme ne një recetë të shishme dhe ekonomike, e shumë më shumë se kaq. Le të takojmë me njëherë shef Mirsadin. E ku ka më bukur se të udhtosh në rrugët e Tiranës me biçikletë? Përshëndetje, unë jam shef Mirsad Tagani dhe ju pëndiqni Dreka është gati. Të ushqesh familjen dhe njerëzit e dashur me një pjatë shumë shishme është një nga arsyet sepse lind dashuria për gatimin. Prandaj, njerëzit që jetojnë vetëm janë më shumë të prirur të gatojnë më pak për veten e tyre. Sot do vizitojmë Aldën, një vajzë që jeton vetëm. A duhet t'i japun Aldës bazat e gatimit apo do jetë Alda ajo që do më surprizojë me një uri të saj? Këtë përgjigje do ta marrim pas pak kur shkojmë në zonën e Linzës. Le të nisemi. Shef Mirsad Tagani, 37 vjeç, me një eksperiencë 16 vjeçare si kuzhinier, ai ka arritur të ushqejë klientët e tij me kulinarinë më të përzgjedhur nga e gjithë bota. Që nga viti 2004, ai ka punuar dhe ka lënë shenjën e tij në restorante dhe resortet më të mira në të gjithë Shqipërinë. Shef Mirsadi e pranoi me kënaqësi ftesën për të qenë pjesë e emisionit Dreka është gati. Sot do të vizitojmë shtëpinë e Alda Çakallit. Alda është 39 vjeç, ka mbaruar studimet e larta në degën turizëm dhe profesioni i saj është project manager në sektorin e modës. Jemi poshtë shtëpisë së Aldës. Pas pak do të trokasim në derën e saj dhe me njëherë bashkë me Aldën do dalim dhe të bëjmë pazarit. Përshëndetje Alda. Përshëndetje. Emisioni Dreka është gati ju ka përzgjedhur ju për recetën për sot. Oh, faleminderit. Sa qet. Hajde brenda të ofroj diçka. Faleminderit. Ja, po na prek dhe një mik i vogël tu. Ç'kemi? Markus i vogël. Alda, ç'kemi? Si jeni? Ti si je? Mirë, faleminderit. Alda, si e kalon ditën? Po ja, në këtë moment jam në pushim, atëre ri, relaksoam në shtëpi, merrem me lulet, me qenin tim, kam edhe një mace. Është kohë e lirë, atëre mund të bëj çfarë të dua në këtë moment. Për sa kohë jeton vetëm? Unë jetoj vetëm, domethënë kam dalë nga shtëpia që kur isha 20 vjeç, u transferova në Milano. Pastaj, po në fillimisht jetoja me student, me shok, vetëm që në moshën 25-26 vjeç. Sa angazhohesh gjatë ditës me gatimin në shtëpi? Zakonisht unë punoj shumë dhe gjatë ditës jam shumë e zënë, se dalim mëngjes dhe kthehem në darkë. Prandaj zakonisht kur gatuaj, nëse kthehem në një orë, nëse s'kam hëngër jashtë në restorant, gatuaj vetëm darkën. Atëherë marr diçka të freskët dhe gatuaj në moment për veten ose nëse jam e shoqëruar me dikë. Alda, keni menduar çfarë do gatuani sot për drekë? Vetëm të vërtetën nuk ka menduar fare, se tash do vi shefi ku ka më mirë. Të përfitoj. Atë recetën e kam menduar unë. Të menoj të çojmë më njëherë të bëjmë pazarin, mos humbim kohë. Po, atëre, pare se të ikim të qeras me diçka të vogël për të pirë dhe pas shumë faleminderit, shumë faleminderit. Shefi dhe Alda do të shijojnë një pjetë të ftohtë për para se të nisen për të bërë pazarin, për të cilin shefi ynë ka menduar më parë. Cilët janë përbërësit që i nevojiten shefit për të bërë një pjatë për dy vetë? Faleminderit. Faleminderit ti që më ftove. Mirë si e gjetëm, gëzuar. Kishim të nevojshme për një pije, para se të bëjmë pazarin. Po,
Po, sigurisht. Atëherë, të falenderoj për pijen që më ofruat, ne më njëherë duhet qomi dhe të bëjmë pazarin. Po, pa tjetë është ka. Hajte dalim. Më zvonojme. Shala se kemi largë dhe pazarin. Hajte dalim. Shpët dalim. Ja, tani dalim. Me zorë për presë shkojmë të plenë gjërat që na duhem për recetën. Të bëjmë një recetë shumë të mirë sot. Kemi një filet të peshkut dhe një salat. Ja, ku erdhëm dhe pranë dyqanit peshkut. Shofim zgjedhim një peshk të mirë, që të zgjedhim një recetë sa më të mirë. Përshëndetje. Si e kaluat? Si jeni? Mirë. Jeni lodh? Peshk pas e pa e sapë dhe shumë freskët. Shumë gjeje. Ne duam një peshk që ta bëjmë filetet, do bëjmë një filetet peshkët shumë të mirë sot. Shumë bukur duket kjo salmoni, ja? Shumë edhe salmoni ishi mirë, po ndë isha tek levrek, ku me thonë drejten, do këshim marë pak levrek, që ta ke mundësi të ludhem dy levrek nga këto. Na i pastron nga lutëpat dhe pjesën e barkut tjerat. Dhe kalamarët i kam qefë zakonisht. Shumë, shumë mirë janë edhe. I konsumoj shpesh. Unë preferoj shumë pjesë të levrekun. Levreku është një pesh që është shumë i mirë. Le hapësira për gatimin e tij në mënyra të ndryshme. Filetën e ka shumë mirë, sidomos kur është i madh, bëhet krip, ka një shije të papamë. Shi është shumë shumë mirë. Ta gatuaj. Ja, do të thojmë sot një nga recetat që do gatuash. Kemi dhe aqugat atje, janë shumë mirë ato aqugat, të marinuara, të freskëta. Janë pak shumë të bezdisme të pastrimi, po kur vjen puna që i shijon mrapa, janë shumë shumë mirë. Ja vjen puna për pashme. Edhe merluci, shumë peshk i mirë. Vetëm se është peshk i dobët, thënë, nga që kështu në kurrizore e ka shumë dobët dhe nuk ka pjesë të halave që e mban. Po. Dhe dëmtohet gjatë gatimit dhe o bëhet tav ose bëhet fritur. Ah, kuptoj. Sa ju detyrojmë, zoj? Faleminderit. Kurdo? Faleminderit, po të marrë, mirë pashim. Faleminderit. Tani edhe peshkën e morëm. Tani do të shkojmë të zgjedhim perimet. Gjejmë edhe pak pomodorini, domandat e vogla. I bëjmë bashkë me peshkën që kanë, dalin shumë mira. Me zarë fresh. Shofim çka ka edhe perimet sinë si të ketë freskëta. Do bëjmë edhe një sallat. Dhe filetën e peshkut. Alda, ti ke marruar studimet për turizëm? Po, unë kam studuar dhe jam diplomuar në një qytet të vogël. Fatkesisht në vitin kur ran kullat binjake në New York dhe turizmi ishte një moment shumë të dobër. Atëherë detyrimisht u transferova në Milano dhe aty fillova punë në një zyrë, në një agjenci mode, në punë zyre si broker dhe punë të tjera. Ishte një punë shumë e lezetshme që direkt të ma pasionoj normalisht, isha edhe shumë e re, kisha vetëm 20 vjeç. Dhe pra aty pasaj filloj një karrierë shumë e gjatë që zgjati mbi 20 vjet. Si është për ty që të marrosh për turizëm dhe të përfundosh te moda? Ma, shkolla ndonjëherë zgjidhet në një moment i jetës që e tepër e re dhe nuk është e thënë që studion diçka dhe pasaj është ajo që bën në jetë. Shkolla të jepë më shumë atë dedikimin për një gjë që të pëlqen dhe si t'ja arrish të ta studiosh dhe t'aplikosh veten sa më mirë për t'arritur. Pastaj, se ç'a bën në jetë është për jetë as një aventurë, ti asnjëherë nuk e di. Alda, më fol pak për profesionin e modës. Profesionin e modës në këto vite ka ndryshuar shumë edhe ka qenë nga agjencia në dyqan, nga dyqanet kam punuar edhe mbrapa sfilatave, si isha ajo që ndihmonte të vishte dhe zhviste modelet para sfilatës shumë shpejt, se sfilata çdo gjë bëhet brenda shohës, mbaron brenda 20 minuta maksimum. Dhe ajo të bësh pjesë të asaj të mekanizmi ka qenë për mua për me të vërtet shumë një pasion shumë e madhë. Pasaj kam punuar për markat në dajë si Louis Vuitton, Juicy Couture, shumë të tjera.
dhe për shumë vite dhe normalisht kam bërë dhe karrierë brenda këtyre strukturave të mëdhaja. Po, pastaj vendosa të kthesha këtu në Shqipëri të afrohej pak familjes time dhe në këtë moment kjo fazë e karrierës është në standby, le të themi kështu. Si është të ushtrosh profesionin e modës në Shqipëri? Për mua, u mendoj se në Shqipëri mund bëhet çdo gjë, po ndoshta është pak shpejt për mua të përgjigjem kësaj pyetje se nuk është kohë mjaftueshëm që jetoj këtu për të dhënë një rezultat. Ja ku erdhëm edhe tek vendi kur do marrim perimet. Do të shohim çka kemi këtu të zgjedhim. Përshëndetje, si kalove? Si jeni? Përshëndetje, mirëdita. E po shohim pak do zgjedhim ca gjona për sallatën dhe për një filet të peshku. Ati du të marrim diçka për salatën, për të kisha thonë, qofim pak rukull, aja kemi pomodorini dhe na dohen për salatën dhe për filetën e levrekët. Dhe bëjmë me domatet fresta, pomodorini këtë rast. A duhet një qese, po pomnimo pak me këtë piste më edhe tjetërën. Qofim që sa ka dhe pak rukulla. Falenderit. Një okej me këtë. Do kisha da që ose ka pak ginger, rukula. Ja ku ka rukula këtu. Marim pak rukula sa për një salat. Pak repa, paska dhe repa. O, oh, sa mirë, janë shumë sa mirë, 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 që janë pak pikante. Shumë, shumë mirë janë. Sa që ka që rukula në del, e salatën. Marim e 2-3 repa, e përdojmë edhe tek dekori, ku dhe bëjmë levrekun. A duhet pak dekor, dhe i zjedhëm të manë si që duhet. Ginger keni? Po. Marrim dhe pak ginger. Ja, këtu. Është shumë i mirë. Ja, atë që nga dhe ginger. E të shoh pak këtu dhe? A, kemi harruar të marrim dhe hudrën, kryesorën që na duhet për filetën e peshku. Kemi gati produktet, frestat, njëra, dhe zi po presim, shkrem, zi bëjmë gati që letën. Sa e të dyrua? 200 euro. Falim dirit. Kënë të marrë, mërë pafshim. Mërë pafshim. Falim dirit, mërë pafshim. I marrëm gjitha, po jo? Gati kemi gjitha, perimet po, peshkun. Qëfar në mungon tjetër? Në angel vetëm djathi, djathi e zeni, dhe cilë në duhet për saladen. I plem qëfar në duhet, me zërë po presë të shkojmë të shijojmë gjëra që do gëtuash. Unë me zi po presë të përgatisë recetën. Mirë se të pish. Bën shpesh pazarë për gëtuar, shumë rrallë? Pas puna, diçka të shpejtë, para se të vinë shpi dhe që gëtuaj darkë, se drekën a e vërtit jashtë, normalisht. Unë vetëm darka, mërgëm me gatimin. Po, po. Në qëmë se nuk jam për darkë jashtë në restorant, atër para se më vjetë shpi, plej ditë qka dhe e gatuaj ditë qka të freskët. Nuk poja sere pasër të matë. Të arritëm. Shkallati, pas e pak vështira. Po, pa më vjetë se. Vjetë ishte ditë. Më bajnë në formë, të ndëmojnë një të shëndetshme. Atë t'i vendosim dhe produktet me tavolin, dhe të bëhemi gati për gatimin e tyre. Pa. Atje, para se të fillojmë gatimin, ne kemi një regu, dhe të vendosim për parsen dhe merimi direkt me gatimin e recetet që kemi për sot. Pa, pa tjetër. Ebë një mua, kjo është për parsja. Falenderit. A Marta vendos dhe unë. Sërime. Shpo mendi ku të shpalosim vendet dhe kërteta. Po, duke dhe si shef njërë në jetën time, sa asë njërë nuk kam gatuar shumë. Okej. Të jemi gati, shumë rëndësishme dhe përparë se ta kemi. Po, ja,
ta reguloj dhe unë mirë se e di që të po e bis. Atëherë ti bëjmë gati produktet, dhe ti lajmë, dhe lajmë pomodorinit, gingerin jo, pak dhe lajmë peshkon, dhe lajmë të rukullën, dhe i pak ujë shumë bolshëm, rukulla, repat, me sa shoh, kemi harruar produktin më kryesor, është produkti që na duhet djathi për salladën. Djathi erzeni, unë duhet shkputën pak 5 minuta në ekomarket të marrë, dhe gjatë saj kohë, ti laj perimet dhe rukullën sa të marrën djathin. Po, të më falësh. Po, pa tjetër, ndërkohë ju përgatit çdo gjë. Sa po dyshejon duke se ishte gati për t'ju futur gatimit, shefi vëreti se i mungonte një nga përbërësit, djathi erzeni. Shef Mirsadi nxitoi edhe një herë drejt Eco Market ku do të gjej gjithçka që i duhet. Mos ishte kjo një lojë shefit për t'ia lënë Aldës larin e perimeve? Unë zgjedh gjithmonë Eco Market, sepse dua të jetoj shëndetshëm. Shif, përshëndetje. Si jeni? Si e kaloni? Unë duhet pak djathë erzeni, djathë i bardhi erzeni. Po, i shuftu paska dhe... Shumë e vërtet. Më duhet një nga këto? Falim derit. Përshëndetje, si e kalua? Okay. Falim derit. Alda, i erdo më? O, erdo. E mora dhe djathin? Shumë mirë. Si po shkon? Shumë mirë. I pas e po gati e vashavash. Ja të marrë për parëse me një herë dhe të fidoj dhe unë me gatimin. Ja, dhe unë po të e se mbarova. Atë rrugën e pas ke po gati, pomodorinit janë la, unë po pastroj pak gingerin. Pastaj do merrem me sfiletimin e peshkut. Dhe rrugëla duhet kulloj pak nga uji, gingerin nuk duhet përdorim shumë. Do pastrojmë vetëm pak. Dhe në duhet një pjatë që të majmë produkte që të përgatisim. Nimo pak lutëm. Është hera parë për mua një eksperiencë të tillë. Zakonisht je ti që duhet përgatisësh për njerëzit që vinë në shtëpi, që ftojnë, kurse kësaj është ndryshe, vjen dikush tjetër dhe gatuan në shtëpinë tënde. Deri tani është një eksperiencë shumë pozitive dhe qofim se do të shkoj më tej. Të sheshtë? Po, një të sheshtë. Dita përshkon shumë mirë, dolem bëm pazarin, e kemi marrë gjitha produktet, arruan të marrim një produkt e zgjidhëm për momentin, dole dhe mora unë, dhe i tani është do gjë okej. Okay. Falim diri. Duhen pak pomodorinit, i bëj gati. Ja, pomodorinit janë këtu. E kisha e lënë këtu bashkë më rukën të pomodorinit. Atëherë, produktet i kemi gati, kemi lërë rukullën, pomodorinit janë gati, pa. Dalim tavolinën ku të përgatisim dhe receten. Të ven një letër të lagë më të që posa në rëshkasi drasa, duhet pak.
kam pak emocione se normalisht nuk jam mësuar të ri përpara telekamerave. Po, për çdo gjë, është një ditë shumë e këndshme, nuk shumë e përballueshme. Zemë dhe duhen pak pomodrinin i një pjatë. Limo pak me një pjatë, lutëm. Pa. Falenderit. Lutëm. Po pastroj pak gingerin. Këtu kësha prerë. Më të sjellësh pomodrinit, ti vesh të vendosësh një pjatë. Sartin gati ato? Pas kam lënë. Gjinxër nuk do përdojim shumë. Shumë pak. Tek peshku. Çdo familje që shkoj ka emocionet e veta. Sot po gatuaj për një gocë që jeton vetëm. Është një emocion më ndryshe dhe receta është pak më ndryshe. Kemi sjell një filet levreku që shpresoj të jetë shumë e mirë. Alda, kush janë pjatat që preferon më shumë? Më pëlqen shumë peshku dhe më pëlqen pjatat e para. Duhet kaloj rrugullën apo e pjatat? Jo, është ku duhet kolloj pak rrugullën. Dhe bëjmë të fund fare. Jam shumë fan se pastës, zakonisht. Më pëlqen peshku. Pasa t'i gatuan vete, po vetë brumin e përgatit vete, po i mërë të gatshme? Jo, absolutisht. Nuk jam marrë, nuk kam patur kohë, edhe ndoshta nuk jam ma që pasionuar e guzhinës. E të hëngër mirë, po. Pjatët t'i shioj, po t'i gatuaj vetë, jo. Gatimi për mua asë njërë nuk ka qenë shumë i rëndësishëm, se kam pas një jetë shumë të shpejt, me pak kohë të lirë për vetën, dhe kure kisha nuk meresha me gatime. Gatimi ishte një gjë më shumë që i përkiste kohën e gjysheve, kur shkojët e gjyshja që shifte që merte me gatime. Për më ti, për është e lidur me restorantet e mira, ku mund shkosh, ku shefë të famshëm, kanë një stil gatimi o një tjetër. Ndoshta edhe jetesa, tipi jetesës që kam pasur në Milano, shumë frenetike, puna, angazhimi, nuk e shpesh kohë të merresh me kuzhinë. Edhe kur kisha kohë të lira preferohet dhe gjëra tjera. Dhe më thonë gatimet i pas ke pas, thash drekën dhe darkën dhe vazhdoj, jo si e përqendru shumë të gatimet. Po, shkoja në restorante të përqendruara, do me thonë të aty mund të ushqesh shumë mirë, po të duash. Për më tepër që restorante që jetoja në Itali dhe si do që tjetë cilësia ushqimit dhe varieteti është shumë i matës me ashtë sa njohën. Këtë rrugullin kemi gati, kemi përgatit dhe pomodorinje, do të merim me sfiletimin e peshkut, me këtë do merim mund. Po, kjo është pjesë që unë nuk ditë për i farë për shumë. Se zakonisht e gjenë gati. Të nëzirin filetë komplet. Këtë mund të përdorim kurrizin e levreku, mund të përdorim për buljon peshkut, që mund të përdorim për pastat, ose mund të sjedhim dhe sup peshkut me kurrizin e saj. Ja heqim mirë, të pastrojmë nga halat. Në këtë mënyrë i heqë që të spinën. Ta do të kemi kujdes me të. Kemi më kohaj për të konsumuar në këshu. Fileto, që të ashtu delë dhe më mirë. Pa. Gjatë kohës që ne do bëjmë tiganë. Eshtë dhe më kohaj dhe më shpejt. Por do të kemi kujdes duke pastruar. Po, duhet të mësosh këtë teknikën, që po ta shikur si e bën ti duke që me thjesht, po... Në fillim është pak e vështirë, se pas taj... Nuk besoj se është... Alda, kush është një produkt që duhet tjetë gjithë mon në shpinë të ndë? Më pëlqen shumë bulmeti, dhe më dhe në djathi në generale, djathi që farë dhe në djathi kosi... Dhe më thonë pas kanë bëmje që e kanë bëzë gjithë në djathi të kësalatës. Po, shumë. Kush është një ushqim që ti nuk ke hangur kur ose nuk shkon mendja për të konsumuar? Nuk
kam ushqime që nuk haj fare, por për shumë nuk konsumoj shumë mishin. Mishin? Mishin e konsumoj shumë pak, nuk e preferoj. Nuk më pëlqen, nuk di dhe ta gatuaj mirë. shumë gjëra. Po, në restorante haj edhe mishin. A, dhe më thonë, problemi është vetëm. Nuk është që nuk di ta gatuash, nuk ose nuk e konsumon. Nuk e preferoj, në qofë se mund të zgjedhë, më disë mishit dhe peshkut, preferoj për peshkun. Është më mirë, më shëndetshme. Po. Edhe gatimin e ka pak më thjesht faktikisht, e ka pak delirkumen e mishi, marinimin e do kohë gjatë marinimit, përgatitja e saj do prapë dhe kohë më gjatë. Atëherë, filetën e levregut e kemi gati, do e shplajmë pak, do e thajmë, do e marinojmë dhe do fillojmë direkt me gatimin e saj në tigan me pomodorini, ginger dhe pak bimë aromatike, nëse na ndodhet në shtëpi do ishte shumë mirë të kemi pak bimë aromatike. Kemi paçaçe dhe kemi rozmarino, shërebel, timo. Timo është një nërbime që unë e përdoroj shumë dhe ta thuash, tamam unë e dashuroj atë në kushinë, në çdo gatim që unë përdoroj. Sa mirë që pas ka rastisë. Është mirë dhe duhet ta kemi se zbën. Atë e na duhen 2-3 lule të saj, pak fare, që ta përdorim tek levreku. Po, pa tjetër, s'ka ta marrë. Ok, përndirë. Hej! Jam unë përsëri. Shefi dhe Alda bëjnë një dyshe kaq të fortë në gatim, sa nuk po gje asnjë hapësirë për koment. Urda. Po, faleminderit. Pas ka një aromë shumë mirë. Dhe japim shumë shije filetës. Atje, unë sfiletova peshkun. Po? Atje kemi dhe produkte që do si edhe gatimin, na duhet i shplajmë pak, ti marinojmë dhe të fillojmë t'i gatujmë në tigan. Awesome, do ndi? Atje ta lirojmë vendin, ta bëjmë gati sobën. Na duhet një pjatë që do i lyjmë pak fare mirë filetët dhe peshkët, që mos na ngjisin tigan. Pak fare. Ja, kemi gati në të. Do pastrojmë sobën, ndi mo pak tarnesh lutëm, na duhet të zjarri më të fort që ka. Po, është kjo këtu? Po, më tarnesh. Të duhet tigani? Po, kam tigani tu, në duhet pak gjalp. Po. Përbërësi tani janë gati dhe Shef Mirsadi do të filloj të gatuaj peshkun. Kime ndezër maksimum, zjarë? Po, janë njësë. Kime ndezër. Shtem gjalpin. Pasë da në shkri gjalpit dhe shtojmë pak hudrën që të japin aromën. Nërkohë që të fitna duhet pak krip edhe timun dhe presim imët bashkë me... Kripa? Da edhin filetës peshkut. Edhe pak krip. Gjatë kohës që nga bëhet gjalpi, gati. Pasaj do i lyf filetët dhe levrekun dhe pak mio. Dhe të fillojmë me gatimin. Ishtojmë pak hudrën e shtypur. Ishtë dhe i marim vetëm aromen e saj hudrët gjatë gatimit. Dhe në fund fare gatimit, do e heqim. Nuk do e shërbim pjatën ku do e shirojmë levrepën. Saj mirar e gjalpit. Në kam shumë qef. Shumë mirë. Tja i lyme pak mjëllë, dhe të kemi kujdes. Tja heqim mjëllën, mos tja lem shumë. Vetëm pak. Pak fare, sa mos të ngjisin tigan, edhe pse tigani është shumë i mirë, nuk ngjit, duhet sigurohemi që mos të humbim dhe formën e filetës.
Dhe kjo zakonisht gatuat shumë shpejt, do shumë kohë, të rinë në tigan. Jo, filet do gatuat shumë shpejt, do të bëjmë një gatim nga dyja krahët, pak farë, një skuqet letë, do i shtojmë pomodorini, do i shtojmë edhe gjinqerin mrena, dhe pas farë do i shtojmë vetëm pak ujit ngrotë. Do i lejmë bashkë, do i marinojmë dhe mrapa me pak kripë. Fund fare është gati për 4-5 minuta. Gjatë kohës që do përgatitet në tigan në filetra, do përgatisim dhe salatën. Shumë e lehtë. Është një recet shumë e mirë dhe shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Edhe për mua që gatuaj shpesh edhe për thjesht për veten time. Është një recet shumë e shpejtë dhe shumë e shijshme. Ka një aromë, një parfum. Ti më jep shije shumë të mirë. Tani do e shtojmë dhe gingerin. Ato doja të pyesja në çfarë faze është. Tani shtohen në këtë fazë, vetëm se në fund fare do heqim hudrën. Nga kur do bëjmë prezantimin, nuk do ta kemi hudrën tek prezantimi i pjatës. Është pjesa për shije. Pak pomodorini që i kemi për peshkun, tjerët do i ruajmë për sallatën. Ka një aromë shumë të mirë. Shumë të mirë. Shpresoj ta përgatitesh prapë këtë recetë dhe herë tjera. Ka dhe një pamje shumë të bukur. Na duhet një kapsë të lutem për ta kthy levrekun. Fileto e peshkut është gati në tigan dhe sipas shefit do të jetë gati për pak minuta. Ndërkohë, kemi ende për të ndjekur përgatitjen e sallatës. Kangjet. Kjo e lukëve. Ska problem se e zhidhe. Për bishti e shakë, po shkyrë. Jo, ska problem se e zhidhe me. Gjatë kohës që bëhet levreku, merri pak me përgatitjen e sallatës. Na duhet një tas, ku do e marinojmë sallatën ta dhëmë në një tas. Do provoj ta bëj këtë recetë për shoqërinë time, me që ishte shumë e thjeshtë dhe shumë e shpejtë. Edhe se nuk jam shumë shef eksperte, do mundohem ta ripropozoj. Ta heqim drasën që e kishim me peshk. Një pjatë që vendosim salatën. Okej, shumë mirë është. Jo, më mirë atë, si atë tjetërën këtu. Atë tjetërën, atë, si atë, atë që këtë ndohë. Një që këtu? Ta. Vedëm një në duhet, vedëm një. E gjatë kohë që merën pak me salatën, mund t'i shtosh vetëm pak ujë, mrena, në gjysëm gotë e ujë. Pa. Që të fillosh t'a marrësh recetën që tani. Që t'a kesh më të letë e në tjetër kur t'a përgatisësh. Shumë pak gjysë për në ansajtë. Nuk ka nevojë shumë peshku për gatim. Shumë mirë është. Lëmë pak fare, sa lëqojnë shijen e vetë, edhe pomodorinë të lëqojnë pak në gjyrën e vetë, dhe shijen, timoj edhe në fund mos harrojmë, të heqim hudrën nga aty. Pa. Ati rrugullën e kemi gati, na do na duhet pak vaj olivi dhe në qofë se ke pak aqeto, uthu. Shumë një. Pomodorinit, repat. Uthu. Ska rrullën, nuk ka rrullën. Da bëjmë vetëm e vaj olivi. Zakonisht nuk e përdor shumë ushqimin. Do lejmë vetëm me vaj ulliri, pak krip dhe djathin. Gjyrat e kësaj sallate të ushqejnë syrin që në shikimin e parë. Dhe hedhim dhe djathin. Edhe erëta që përdojnë timoja, i ka dhënë një shije shumë të mirë.
dhe gingeri më pëlqen shumë. Gingeri shumë mirë. Djathin dhe prezi me feta. Zakonisht gingeri ne përdorin shumë të paktën në Milano në kuzhinën aziatike. Italianët e përdorin pak. Përdorin për sallata, për peshk, kanë fillu të përdorin dhe në mbëlsira shumë mirë, ka një shije shumë të mirë. Dhe të bën shumë mirë dhe për shëndetin. E vërtet. Edhe pa, për përtësinën e griprave, ta një është... Po, shumë shumë e mirë, për dohet qajrë, së dhe mos, jep shumë efekt. Te saladën e kemi gati, po e edhe një sy dhe peshku, ta provojmë pak, mos ka nevoj për krip. Qenë ka shumë mirë, ka dhe një aromë shumë mirë. Gingeri dhe time që kemi përdoru mëjna. Është fantastik. Alda, kush guzhin për qenë më shumë? Tradicionale, apo është e huaj? Më pëlqejnë të gjithë kuzhinë, jam me dashura mas kuzhinës italiane, normalisht kam jetuar aty shumë vite. Më pëlqejnë shumë kuzhina aziatike, më pëlqejnë kuzhina shqiptare, normalisht është kuzhina mamit. Po t'jeton në Itali dhe flasësh për kuzhinë tjetër, është një qikë vështirë. Po si do që tjetë, dëmë thënë jam rritur në Milano dhe ka shumë mundësi të provosh kuzhina të ndryshme, se ka shumë restorante etnike. Dhe për shumë kuzhinat aziatike, i kam provuar për herë, më pëlqejnë. Ka një kuzhinë që t'kan gëllë, një gatim, një kuzhinë e huaj që t'kan gëllë fiksim gatimi tyre? Më pëlqejnë kuzhinat tajlandese, kam ngërë dhe Kaliforni, kur kam qenë, aty është, ka komunitet të fort dhe ka shumë restorante, ato përdorin shumë perime, peshk, shumë e shëndetshme dhe një gatimi shpejt. Kush është një kuzhinë që se ke provuar dhe me zi pret të provosh është? Nuk kam qenë asë njerë në Amerikë në Jugut, pra disa gjëra, thënë që posti provove në vënd, aty ku bën, bërën të amam, dhe të bërën të cjetët të amam. Po, edhe të më përqenë të në Argentinë, një ditë, nuk i tjetë. Atere, filetën e levregu dhe kemi gati, do të largujmë pak hudrën nga gatimi, si që folën fidim, në i morën vetëm aromën e saj, gingeri ka një shije shumë të mirë, edhe timuja nga ka dhe një aromë shumë të mirë të krecetët që kemi sjetë. Me surpres, për atere, salatën e kemi gati, po ashtu dhe levregun, fikim zjarin, na duhet të bëjmë gati tavolinë, në shtrejmë tavolinë për të shijuar drekën. Atër, unë do dojë si kur të hanim drekë jashtë në verandë, se kam një verandë shumë të madhe. A, duhet ishte dhe më mirë, mrekullueshme. Dhe dita shumë ngrohtë me diell. Shumë më mirë. Dhe do shtrohe drekën këtë jashtë. Okej, vazhdojmë shtrimin e tavolinës. Ja, kjo është veranda. Ua, sa fantastike që e nga. Paska dhe lule këtu, një pejsazh fantastik. Ua, dhe bimet? Po, gjithë bimet e frejsta, që të soja, erzat, i kam shumë qefë. Ja, dhe tima, këtu e morëm që përdojmë dhe peshkun. Po. Sa fantastike, një aromë shumë bje. Ja, me ndoja këtu. Po, kujdeske shumë detaje. Po, i kam shumë qefë. Kemi dhe? Aty është rebeli, dhe nga mbrapa, baziliko. Atyre më dojë marë pak. Se baziliko më pëlqenë të... Tjetë të dojë marë, dhe dikëpus dhe të sopë dhe do përdojë tek dekori për pjatën. Dhe edhe pak dekori levrekut pastaj. Dhe shërde. Rini që e ka fantastik, veranda shumë e mirë. Dhe të fidoj me një herë me shtrimin e saj që të kapim dhe pjesën e përëndimit, ku të tanin të orarë gjithmonë është përëndimi më herët, pra është rrethorës 4. Dhe të shtrim tavolinën. Pa kuptuar, erdi momenti për të shtruar tavolinën. Ky episod vërtet rrodhi pa kuptuar deri tani. Kompozimi pjatave është shumë tërheqës për syrin. Për të shijuar në recetën. Në fund, se dhe të është nga ta. Shpresoj të ketë dalë si që duhet. Jo, nuk është për ty, ullut një, Marko, se kuptoj. Nga, i mjaftoj aroma. Shumë mirë, fantastike. Si po të duket receta? Fantastike, atë po mendoja. Shumë e thjesht, në diçka që më përpara do të haja vetëm në restorant, asë do mundohem të bëjë dhe vetë. Të ma është mundimin të asilë, është prapë si recetën i fa. Ishte shumë e thjeshtë për t'u gatuar dhe për mua.
që nuk jam... Nuk jam themi e këti sektori, sigurisht. A duke që si o diqka ndryshe të receta, një krip, një përime më ndryshe? Nuk e di, nuk kam gati gucim të shprejim, po ndoshta edhe ti për dhe të prona erë, ndoshta do të kisha bënd qik piper, se unë kam shumë qef piperin e si. Mu të përdori shumë të kë peshku, të ndrejtën piperin, vedhëm në marrë një nimin në saj, po duke pas parasysh që duhet t'i dishijet para se ta përdori, se në përgjithsi nuk e përdori shumë piperin në gatimet. E vërtet, se ka shijet fort, po unë kam qef, kam gjithë shumë gjërat pikante, pësaj. Po ginger i ka dhënë pak pikante? Po, e ndjej. Këtë provojmë dhe pak saladën. Faleminderit. Gof mirë. Rukële shumë e mirë, nuk e dija përdor. Po, më përqenë shumë. Po saladët e shumë, shumë e mirë. Po, edhe një tali konsumohat shumë. E nga italianët e mësumë të konsumohim. Po. Për ditë, no? Ka shumë shumë e mirë në qëto stinë. Markus, që një imë është për fanë si jotë, duke. Fanë së po se gramlonë gjokë e pjata. Dhe aju në gjithë. A të po shpreson. Te do mja përsh një blersim për pjatën, po e dua ta ma më blersimin, do e kesh nga 1-5 fyje. Cire është blersimin që jepti pjatës? Atere. Për prezentim, për shije dhe për ko, se e bërë në një ko, nuk kam si në tjatë më pak se 5 uje. Të falenderoj. Falenderoj ti që erdhe, që gatuave vetëm për mua, se më bërë të ndjem speciale për një ditë. Ishtë një knajsi, ishtë një knajsi. Falenderoj. Sot që ishte një ditë shumë e këndshme, u... U argëtova, mësova diçka të re, do provoj të bëj këtë pjatë prapë për shoqërin time. Faleminderit që më zgjodhët për emisionin. Ishte një eksperiencë shumë e mirë, filetoja doli shumë e mirë, një dha një shije shumë mirë dhe timoja që nga dha Alda, të përdorim mrena. Çdo gjë shkoi okej. Aldo, unë kam një rregull, pasi shijojmë drekën, ne duhet të fillojmë dhe të lajmë pjatat që ne kemi bërë pjesë gjatë gatimit. Jo, për këtë gjë të lutem. Ekziston lavastovilja. Sot do i lejmë bashkë pjatët, të pak pjatët që kemi bë. Po, në qofë se do, atyre e bëjmë këtë gjë bashkë. Oke. Ndërkohë që Alda po lanenët, unë do t'ju përshëndes dhe t'ju ftoj javën e ardhshme. Me një tjetër familje, një tjetër recetë këtu në ekranin e ABC. Deri atëherë, u shihuni shëndetshëm.